e më rrenë mashtrojnë. E bëj këtu së mënat me kalu për rrëtheu, zëtheu. Që si mënat bëhat durët. Kalë pru këtu në dogon me vjell. Vetëm me vjell. I zëtheu, këmi marë i zëtheu, i zëtheu, më punet tanë ditën të ba beton. I smur jam sakat. Tanë më dinë se sakat jam. I kam kam të smura. E, tali punë mu që vjell për këma. Kalë pru vetëm me vjell poplit. Vete me na vjell me na mashtrua. Qa thani, a shpallë me kalu, ku me marru? Janë më drejnë këta këtu. Për që kam marri se tërë. Kur të punëtoj jam, një më kam ditë një punës për 35 euro për nëja tje. Se mi zohet i me ikë. E sa ta ditë është hum ditën? E sa ta e dyta, sa ta është? E dyta, sa ta e... Hum i ditën, këtu në Shqipëni s'kam punu, jam pa punë. Që shkoni me kapë këtë letën, që ma ka ba mu falsa. Sa familjar kemë shpi, ha? 5 vjetë jam shpi me qira. E s'kam kun shpimi kryes në nënë me kalu. Djetë policin tu. E shtetja është tjetë. E zgjellë halët e poplit.